Kujdes nga këto pije, shkaktojn kancer në gji. Nivelet e larta të sheqerit të gjetura në pijet e gazuara apo ushqimet si keçapi mund të shkaktojn kancerin në gji, thon shkencëtarët. Shkencëtarët amerikanë ushqyen disa minj me dietë perëndimore dhe pretendojnë se gjetën nivele të rritura të shansit për zhvillimin e tumorit në gji, me një mundësi më të madhe që kanceri të shpërndahet edhe në mushkëri. Për ta bërë studimin e tyre, ata morën disa minj, të cilët i ushqyen me sukrozë, një përbërës që shtohet në pijet e gazuara dhe lëngje, gjithashtu dhe në mishin e përpunuar dhe keçapin. Gjatë studimit të tyre, shkencëtarët gjetën nivele të rritura të shansit për zhvillimin e tumorit në gji dhe një mundësi më të madhe që kanceri të shpërndahet edhe në mushkëri. Minjve të cilët ju dha dieta pa sheqer treguan se kishin më pak gjasa për të zhvilluar kancer.